Shëndetje të gjithve dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot do të sjell për ju si të përgatisni në shtëpinë tuaj kafe. Dhe për këtë në një robot kuzhine do të hedhim 2 lugë gjelle me sheqer, 2 lugë gjelle me kafe Nescafe, dhe një filçar me ujë të vakët fare. Më pas të gjithë masën, do e rraj mirë me robotin e kuzhinës për të paktën 5 ose 6 minuta, ose derisa të shikoni që masa është dyfishuar dhe në fund keni përftuar një shkum me volum të madhë. Unë kam përdorur robotin e kuzhinës, por ju fare mirë mund të bëni këtë proces edhe me mikser dore elektronik me të cilin bëni kekun, ose edhe me tel dore, por që do u marrë më shumë minuta për ta rrahur. Për sasinë e sheqerit që do të përdorni, kjo varet nga ëmbëlsia me të cilën ju e preferoni kafen. Unë kam shtuar 2 lugë gjelle, por ju mund të shtoni më pak ose më shumë. Edhe për ata që nuk e preferojnë sheqerin në kafe, do t'ju thoja që ta shtoni vetëm një majë luge, ajsa për të bërë të mundur krijimin e një kremi shkumos në fund. Pasi kemi rrahur kafen dhe sheqerin, do të shikojmë që në fund masa është dyfishuar në volum dhe është bërë në formën e një kremi ose shkume. Kremi që do të përftojmë në fund, nëse doni mund ta ruani në frigorifer, në një enë plastike me kapak për 2 ditë. Ose nëse keni të vështirë ta ruani në këtë formë, e rrini sërish ditën tjetër derisa të bëhet masë shkumoze sërish. Ose nëse preferoni kafen e freskët, e përgatisni këtë krem çdo ditë, pasi nuk ju merr më shumë se 5 minuta. Në fillim do të përgatisim kafen e ngrohtë. Për kafen e ngrohtë, në fillim në një gotë të çfarëdoshme ose edhe në filxhan, hedhim 2 ose 3 lugë nga masa kremoze që përftuam, dhe aty do të shtojmë edhe afërsisht një filxhan me qumësht të ngrohtë. Në fillim shtojmë pak qumësht në mënyrë që ta rrahim dhe të razojmë mirë me kremin e kafes, derisa të përftojmë një masë të njëjtë dhe kremoze. Nëse doni mund shtoni edhe sheqer, po për mua sheqeri që shtova në fillim mjafton. E di se tani po vjen vera dhe ndoshta konsumoni më shumë kafe në ftohtë, por ndoshta ka nga ata si puna ime, që një kafe në ditë e dua në këtë mënyrë. Edhe unë u them që kjo kafe shijon shumë mirë edhe në verë, por gjithsesi ju mund ta ruani këtë mënyrë, edhe në ditët e ftohta mund ta përgatisni çdo mëngjes dhe nuk do keni më nevojë ta blini jashtë shtëpisë. E trazojmë mirë dhe në fund i shtojmë sipër edhe pak nga kremi kafes dhe zbukurojmë me pak kokra kafeje, por kjo është në dëshirën tuaj. Mund ta shoqëroni me çfarëdo që të keni dëshirë ose me krem pana të rrahur, me copa çokolate apo çfarëdo gjëje tjetër. Dhe tani kafen tuaj e keni gati. Siç e shikoni dhe vetë, është shumë e bukur në pamje, por unë u siguroj që është shumë e shishme. Kremoze dhe nëse i shtoni dhe pak krem pana sipër, është njësoj si kur pini cappuccino. Për një shije më të fortë, i hidhni më pak qumësht dhe më shumë nga kremi kafes. Çdo gjë varet nga preferencat tuaja, pasi unë po ju tregoj versionin që përdor në shtëpi. Dhe tani do të përgatisim kakao, po me të njëjtën procedurë. Vetë se në këtë rast do shtojmë në gotë edhe pak kakao. Në fillim në gotë do të shtojmë 2 lugë nga kremi kafe së rrahur. Do shtojmë edhe 1 ose 2 lugë me kakao, sipas dëshirës suaj, dhe pak qumësht të ngrohtë. I trazojmë mirë sa të mos ketë më kokriza nga kakao. Kakaon mund ta hidhni edhe tek ena ku kemi kremin dhe në këtë mënyrë e rrini më kollaj. Por duke qenë se mua më duhej kremi pa e përzierë me kakao, e bëra përzierje në gotë. Kur kakaon e kemi tretur mirë, do të shtojmë edhe më shumë qumësht nëse dëshironi dhe si për e shërbeni ndash me krem pana të rrahur, ndash me akullore, ndash me çokolat ose me pak nga kremi kafes që rrahëm dhe pak plurur kakao si për. Të njëjtën procedurë mund ta bëni dhe nëse doni çokoladë. Pra në vend të kakaos do përzim kremin e kafes me 3 lugë çokoladë të shkrirë ose edhe më tepër dhe pastaj procedurën e bëni njësoj.
Pra mjafton pak fantazi të dashur miq dhe me pak kafe dhe sheqer të rrahur, ju mund të përgatisni disa lloj kafesh, kakao, cappuccino, macchiato, çokollat dhe shumë të tjera në shtëpinë tuaj. Dhe unë u asiguroj që me shijen që ato kanë, nuk do të nguroni që të përgatisni vetë çdo ditë dhe të mos i porosisni më jashtë. Edhe diçka tjetër, me këto përmasa, pra me 2 lugë kafe dhe me 2 lugë sheqer, mund të përgatisni deri në 5 ose 6 kafe, pra për 6 persona. Nëse doni më shumë ose më pak, thjesht ose përgjysmoni masat ose i shtoni ato në varësi të numrit të kafeve që do të përgatisni. Nëse preferoni kafen tuaj më të fort apo edhe më të lehtë se sa këto që unë përgatita në video, sigurisht jeni të lirë të ndryshoni raportin e kremit të kafes me qumshtin në varësi të shijeve tuaja. Ose i shtoni më shumë kafe nëse doni më të fort, ose më shumë qumësh nëse doni më të lehtë. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos hezitoni të jepni një like, ta ndani atë me miqtë tuaj dhe të lini komentet tuaja poshtë videos. Mos harroni të abonoheni në kanalin tim për receta të reja. Ma më gjeni gjithashtu edhe në Facebook dhe në Instagram. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.